Konflikti për pronë nuk urse në asë institucionet shtetërore me rëndësit të veçantë. Muzeut historik komptar në qëndër të tiranës si i ka dalë pronari. O i bronë që mikti institucioni me si përfaqe 470 metra katror, i është këthyre pronarit Vasilaj Shkurti që në vitin 2009. Kë fakt është mësuar nga kreu i muzeut historik, vetëm pa komo parë kur propozoj investime në teritorin e brënqëm të muzeut. Ka marë informacion që pretendimit e mija për këto obor janë pa bazë, sepse kjo borë i është këthyër një pronari. Bi këtë bazë jam dërtuar, pastaj agjensisë se këthimit të pronave, zotit Elvis Qefa, nga përgjigja, ka marrë vesh se kjo proni është këthyër, në fakt, nga zyra e rajonale e këthimit dhe kompesimit të pronave, një pronari. Avokatura e shtetit kishë kërkuar shfuqizimin e vendimit agjensisë të këthimit të pronave, por vetëm para disa javësh në 13 mars, kjo që është i është me vendim të kryeministrit i gjithë teritori ku është ngritur muzeu historik, i ka kaluar në pronsi Ministrisë Kulturës. Drejtori Luan Maltezi të kësa e cilëson shkelit të rëndë vendimin e AKKP-s, të se synimet për tokën e muzeut kanë lindur pas projekteve për ndryshimin e qëndrës të tiranës. Si kanë qenë dhe projektet për të ndryshuar tiranën me sa di unë në ambjendin e bërnshëm të muzeut, ishtë me duar të jithë ishtë të themelit për të ngritur një godin tjetër. Edhe më mendoj që edhe lëshimi i këti dokumenti që kë kalon në pron të dikujt një pronarit tjetër, sigurisht është një përgjithi shumë madhe. Kur Kurtashmi është dënëzidja përfundimtare konfliktit të pronsis. Drejtusit e muzeut kërkojnë investime për modernizimin e ti.